Dirisa në mesin e disa risive, ajo sot ka vequar faktin se tani më ka arritur rezonanca magnetike dhe stafi i përkatës është trajnuar dhe së shpejti, ose me fillim të muajit mars të këtij viti, edhe do të fillojmë duke punuar në këtë aparatur, pohon drejtoresha Narcizë Hoxha. Rezonanca magnetike, cila është instaluar, është ka përfundim instalimi gjithësisht, janë edhe disa çështje teknike të cilat duhet të kryen, edhe besoj që brenda muajit janarut në fillim të marsit do të funksionalizohet. Stafi është trajnuar, një pjesë e stafit ka shkuar trajnim, përfundon, domethënë këtë parë që kanë shkuar, vazhdojmë edhe me mjek tjerë për trajnim. Shpesoj që në muajnë shkurt, masi largë, gu të të marrin shërbime shtetarë për qitrenisë dhe për rezonantë magnetike. Pasë drejtoreshës doktoresha Narcizë Hoxha, në këtë spital ende vazhdo në frimi terapisë tabletare për të sëmurit e onkologjisë. Ata shkojnë dhe aty fornizohen një herë në muaj me terapi, tregon ajo për televizionin Besa. Terapia tabletare është duke vazhduar në spitalin e përgjithshëm të Prizrenit. Një herë në muaj vin pacientat dhe furnizohen me këto tableta të gjithë të regjionit të Prizrenit. Mundën mi marë tabletat, po vazhdo në gjithë muaj e kemi një orar, do me thonë në fund të muajit. Spitali rajonali Prizrenit në këtë formë dhe gradualisht pritet që të ketë edhe repartet të tjera përkatëse dhe të jetë nga spitalet konkurse për ofrim të shërbimeve në këtë pjesë të Kosovës, e ku shërbime po marrin edhe banorët të Shqipërisë veriut.